Ishte 31 mars 1999. Goditja është fatale. Gjithçka përreth nxihet e skuqet. I përmbledh të gjitha fuqitë e shpirtit për të përballuar furinë e zjarrit mbytës prej derdhjes së gjakut, por është e pamundur. Këtë radhë vdekja s'kishte gabuar. Fytyra i u puth me tokën. Pikrisht, pra, këtu është vendi ku ka rënë predha me cilën është vra Indri Cara. Ushtar Kavaja ishte në pozicion luftimi. Dhe për një moment, ka ra granata e cila ishte fatale dhe e ka plagosi ndritin shumë rand. Pastaj, më kujtohet shumë mirë e kam pa, kur ka lëviz kështu në këtë formë, ka ra në gjonjë, shkak plagve, dhe pastaj ishte rëzuar i tepi. Fatkecisht jo, e na kam su neve, na ka uzu, po fati kej til që i ndritit i erë në Iran i prejnë nërmi dykonve. Nuk e kanë ndëgju në atë momentin kur kanë sëlmu e shkit, a ju që në kom në e në konë rati, këna për titë të tonë në rëzoj, ndry po nuk në ka një pe granatim, qësë granatimet në që ka pas, edhe i ka roprej dhe nërmi dykonve. Lajmi u përhap si rufeja në të gjitha strukturat e UÇK-së. Në buletinin e luftës, thuhej. Ditët e fundit, në zonën e Pashtrikut, janë zhvilluar luftime të ashpra në mes të forcave të okupatorve dhe njësiteve të UÇK-së. Gjatë luftimeve, armikut janë vrarë 64 trupa dhe me 10 automjete luftarake janë shkatëruar. Ndërsa nga radhët e UÇK-së janë vrarë 4 ushtarë, midis të cilve dhe ushtar Kavaja. Morali i ushtarve të UÇK-së në këtë zonë është i lartë dhe janë duke bërë një qëndresë heroike. Mbrëmja po ja shkulte luftës me dhimbje, trupin e një luftëtari që po linte gjithçka e po largohej përfundimisht nga kjo jetë. Nuk do të ishte më në rrjeshtat e UÇK-së. Kur nuk do të flisë më me shokët. Kishte ndodhur ajo që i tronditi të gjithë. Shokët e tij humbën moralin atë shumë sa me të vërtet nuk mund të paramendoja. Ata thjesht me humbjen ose me ramjen e Indritit, ata ranë të gjithë që nuk kishin më forcë që të luftonin. Edhe thjesht për mua ishte një gjaja jashtëzakonshme, sepse luftarët binin për çdo ditë, por nuk i kishin atë ndjeshmëri siç e patën për humbjen e Indritit. Edhe në një moment shumë mirë më kujtohet kur njëri prej tyre më tha se dëgjoj, zoti komandant, ne kemi vendosur se trupin e kolegut ton, Trimit, shkojmë ta borrosim, ta rehabilitojmë ashtu siç i ka hije, siç e meriton, në mënyrë më të mirë të mundshme ushtarake. Edhe kështu që nëse arma juve nuk ban punë, urno ta japim armën tonë dhe qëllohen e neve, përndryshe ne nuk do të kthehemi pa e borrosë ashtu siç e meriton shoku ynë. Shokët e marrin në krah dhe s'duan ta besojnë atë që ka ndodhur. Zbresin me nxitim majën shkëmbore të gallushës dhe me çdo kusht kërkojnë të bëjnë të pamundurën për ushtar Kavajën. Pesha e pengut u aplas muret e zemrës kur shohin se ai po u alë shpirtin në duart e tyre. Po mas i verifikova se puls nuk ishte dhe për shkak lëndime shumë të rënda, kishte lëndimet në në gjumë, do me tha ishte fraktura multifragmentare, lëndimet të për të mdaj dhe ushtarin e fjalë kishte vdekur në vendin e ngjarjes. Dhe ne përshka këllendimet të mëdhaja, japëmi urërbin që të fashohën këmbët me drunjë të vegjel në dy antë dhe japëmi vendimi që të varoset. Fshati ngutësat, nuk ka gjumë. Lajmi kishtë mbritur shumë shpejt në të gjitha familjet. Në shtëpinë e Demir Guniqit, shokët ja bëjnë të gjitha adetet.
kjo ishte për ta ndarja e fundit. Në heshtje dhe muret qajnë bukurin e trimit. Kur mritëm të ajo shtëpia në rrëz të malit Galushës, ata e kishin pastruar, e kishin bërgati, po rastësisht sytë se kishin bëllu. Si duket fati e kishlen për mua. I mbylla sytë, e putha, qëndrova mbi të sepse nuk ngrihesha dot. E kemi organizu varrimin për indritin me ndërime ushtarake, ka qenë natë. Dhe të pas perëndimit djelit, e kemi varrosur këto indritin me ndërime ushtarake. Nuk jeton të më, njeri nga më të mirët djem të UÇK-s, që kishte ëndëruar lirin dhe bashkimin e Kosovës me Shqipërin, që kur ishte pa unisur nga Londra. Indrit Cara, luftëtari energjik dhe mendjembrehet, gjithë fuqinë e shpirtit i afali Kosovës dhe luftës për lirinë e saj. Ishte mbritur në Kosovë në fillim të janarit të vitit 1999 dhe u vra në fund të marsit. E ku ta dinte ai se pranvera e 28 jetës së tij do t'ia nxinte lulet e bardha në sy. Pranvera e barotit dhe mortit të tij. Pranvera e kurbanit që ja kishte prerë ditën e dasmës dhe po priste ta niste në rrugën e përjetësisë. Luftoi plot 2 muaj. Në këta 2 muaj ai pa ëndrrën e tij të përgjakej llogoreve. Për këta 2 muaj ai ngriti kulmin njerëzor të një jete ndryshe nga e mëparshmja. Këta 2 muaj ai nuk do t'i ndërronte në gjithë vitet e jetës së tij. Në këta 2 muaj po vishej ajo e bukura, e shenjta, nusja e liris që a i e tonte me gjithë fuqinë e shpirtit. 2 muaj dhe brenda tyre një orë e zezë, pa fat, e ftoht, vetë vdekja. Ishte një humbje madhe, jo vetëm për njësitën ku ka vepru, pra shtabit për gjithshëm, por ishte një humbje vetë për ushtrinë që lirëm darat Kosovës, dhe ajo do t'jetë gjithmonë në zemrat tona, do t'jetë gjithmonë i pashlyshëm në historinë e poplit shqiptarë, se si duhet t'i shkohet në ndim lëzërët të vetë, si duhet luftohet për liri, dhe si duhet t'i jesh gjithmonë besnik ndaj atë dhevë dhe ndaj shokëve. Ai ruhet në kujtesën dhe ditaret e shokëve të luftës, si vetë fryma në shpirtrat e tyre të gjallë. Ku mund të njihet njeriu më mirë se në llogoret e luftës? Ata kishin fjetur bashk në nçatin e qiellit, me sytë e mbushur plot yje. Prandaj, terri i dheut, si fik dot ata sy, se janë të mbushur për plot me dritë rinie. Nuk ka gjë më të bukur. Vet emri yt i ndrit. E ndrit gjithçka të ënden. Lajmi i kobshëm, si shpërthim rufeje kaloi kufit dhe erdhi raskapitës e shkatrrues në shtëpinë Cara. Si një valë përvëlluese, u endë në përqillin e qytetit të lindjes. Plasariti gjithë që kish hasur në për rrugë dhe që ndroj më në fund në këtë palat e jashkundi themelet. Askush nuk donë të ta besonte. Zemra e nënës, se priste kur një mandat të tilë ka që papritur. Por rishi këtu atë nate mora veshtë. Se
një grup ushtarë që i kanë rrethu, tha televizori, edhe është bosa një masakra mëllë. Më fa, më këput shpirti, ta ke largovo zët, me hiq këta të shkëta të kjeqin. Kur nesër, unë isë shkova ke mota ime, këta e këshim pësmorë veshë, unë zdi që gjo. Edhe ula aty, hapë sytë këtive këta, njënën, gotës mota kështë e kapë zemë, mota në mi ishte së mundë. Dëshin me mësanë, së të ishin datë, mu në fundë u detyrua ma të rëngime. Motër, tha, e kanë vraj, në dritë, në terë e mëjtë. Në kam, o zëtë, sa shënuj me në kokës tre herë. Elhamdurila, marujt i zëtë me në kokës, të rizi me vdekë më vend. Aty mësë me pritë, asë djallin. Rimbja ishte përvëlluese. Lotët, dijnin e qoronin sytë, ngërqi s'pushonte prej gjokseve. Dënesat pushtonin trupat e tyre. Në dhomë mungonte ai, që ti ngushëllonte sa do pak me akullin e ti të heshtjes. Ai, që kishte mbajtur mbi shpatulla për gjatë gjithë kohës së luftës, si gjën më të çmuar dhe të ndritur, emrin e qytetit të ti, Ushtar Kavaja. Me këtë emër simbol, qyteti i kishte dhënë gjithçka, vetë shpirtin e tij. I ndrit Cara, si rrallë kush në historinë e luftës së UÇK-s, e ruajti të ndritur e fërgëllues emrin e madh të vendlindjes. Sa herë i kishin fluturuar predhat mbi krye, sa herë i kishte shpëtuar vdekjes, të qe për veten e ti. Ai edhe mund t'ja falte asaj, por qytetin, emrin dhe nderin e ti, ai kur nuk mund t'ja jepte kollaj. Vetëm kur të shuhej ai përfundimisht, vetëm kur të errësohej gjithçka përreth, dhe ai s'do të kishte më frym, vetëm atëherë do të binte qyteti i ti. Kaq mund të bënte ai për qytetin e zemrës. Duke ja falur gjithçka njerëzore dhe të gjallë, lirisë dhe shpresës, ai kishte bërë kështu të pavdekshëm emrin e qytetit. Dashuri më të madhe nuk mund të ketë. Dobësia e tij paska qenë Kavaja, që ja zbukuroi e hijeshoi trupin. Si të ta këndoj këngën, vëlla? Qemër t'i ve, o sy i bukur në në vetëm qyteti. Frymën, si ta sjell deri në mushkëri. Ej, qytet, nuk dëgjon ti. Ai emrin dhe zemrën tënde mori dhe u flijua me ty. Gjaku i tij u bë dritë për Kosovën. Kështu do t'i vinte nusja asaj. E kishin kënduar gjithë jetës poetët kosovar në mira vargje dhe këngë. Vetëm kështu. Sa zemra të zhuritura. Sa sy u fikën për një pikë lirie Kosove. Për këtë nusje të bukur që kishte kohë pa e parë kontinenti. Krushqit s'do të ishin më të ngrirë. Nusja s'do të endej më rrug pa rrug. Lumë kush pati fat të shohë. Heshtja e atyre që sot mungojnë midis të gjallëve, është amaneti që se tretë dheu kur. Ta gëzoni Kosovën e ta mbani të bukur lirin. Sot
Kjo liri po derdhet rrugëve me të gjitha realitetet e gjalla e të vdekura. Këtë përmend më parë. Cilin emër? Cilën ngjarje? Cilin vit në trup të shekullit? Kudo që prek me frymën time, në shikimin tim futen ata më të ndriturit që nuk e duruan robërinë. Ecim këtyre rrugëve dhe ndalojmë në për stacionet e përjetëshme të lirisë. Stacionet e pa fund të shpirtërave të ndritur, që nuk do të shuhet kur drita, sepse i falen Kosovës gjithë çpatën më të shtrenjtë. Këta lapidar, që sot i shohim anë mban Kosovës, janë kolonat e fuqishme njerëzore, mbi të cilat qëndron liria e Kosovës. Që ta rrëzosh këtë liri, duhet më parë të shembësh të gjallët e të rivrasësh sërish të rënët në shekuj. Ne, po prehemi të qetë, bitemi, kur na kërkon atë dheu, ngrihemi për sëri. Këtu undes pishtari i parë i luftës së madhe që përfshiu më pas gjithë trojet e Kosovës. Kulla e jasharajve dhe legjenda e gjallë brenda saj, Baca Adem me pjestarët e tjerë të familjes jashari, të gjithë martirë të lirisë. Vështirë se gjenë në botë një lumë që të ketë ujë më shumë se çka heroizma dhe këngë shprese, lumi i lirisë së Kosovës. Ky është memoriali kombëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ndërtuar në një kodër rrugës për në Prekaz, që përjetëson luftën dhe trimërin e ushtarëve të lirisë. Janë emrat e 2200 dëshmorëve të rënë në luftën e UÇK-s nga të gjitha trevat shqiptare dhe shtetet e ndryshme të botës. Ja, Indrit Lulzim Cara. Është këtu përkra shumë emrave të tjerë si në llogoret e luftës. Këtu ata janë të bashkuar në një shpirt vetëm, në një flamur, në një komb. Në betejat e ashpra të UÇK-s, përkra vëllezërve kosovar, morën pjesë qindra vullnetar nga Tropoja, Tirana, Kavaja, Berati, Shkodra, Lushnja, Prenjasi, Kuksi e tjerë, të cilët luftuan për lirinë e Kosovës. Me dhjetra prej tyre, dhanë jetën në fushën e nderit. Në këtë luftë të ashpër, populli shqiptar i Kosovës kishte aleat të mëdhenj, kampion të lirive dhe të të drejtave të njerëzit, forcat ushtarake të NATO-s të paraprirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nuk do të lejojnë më të përsëriten kasaphana njerëzore. Mësimi që solli historia e këtyre luftimeve duhet të bëhet model pune për shtete e popujt që ja kanë me hile fqinjëve të tyre. Historia vonon, por nuk harron. Këto fletë fletoresh të çmuara janë memoriali më i bukur i ngritur me fjalë zemre e shpirti. Lexon vërtet kujtime prekse, çaste të rënda, të dhimbshme. U drodhën malet. Ulën kryet
lisat e gjatë. A thua se këta njerës po vinin nga legenda. Ku po shkonin kështu këtyra anët panjohura? Vinin nga Kavaja për të marë trupin e Indritit. A keni zemër burra? U than më të vjetrit e fshatit ngucat. Kurajo, qëndroni të fort, si që qëndroj Kavaja. Tokës i therën brinjët dhe trupi ju drodh për e mornicave. Ajo e kishte në zemër të vetë gjakun e ti. A nise trupin po ja mernin e po e qoni në vendlindje. Të rënd e patën shokët këtë varrim. Por akoma më rënd, ky që varrim. Është shumë e vështirë. Është nuk e di se si më banë në këmbët, se si unë qëndroja në këmbë. Nuk e di e kam qara, pa jo se nuk më bëjmë në zgjë, ishte kompleti shokuar të shifja një gjithë tjilë. Derit në atë moment ishte pabesushme. Qëfar kujtoj në detaj më të veçantë? Kujtoj ndërsa ato po zbulonin trupin, mjekra e ti ishte në të njëjtën mënyrë si që kujtoja, e njëjtë. Ishin tiparet e eftyrës, ishin po ato. Ishte, si sas, ishte shumë e vështirë. Pra ndaj dhe unë doja t'ju bashkoja këtyre njerëzve që...